Në shtupet shtemal të pejes të premten situata me zjarët është qetsuar dhe ato janë vënë nën kontrol, por ende nuk janë shuar tërësisht. Për shuarjen e tyre janë angazhuar zjarfikësit, policia e Kosovës, forca e sigurisë e Kosovës dhe qytetar vullnetar. Tym dhe hi është krejt çfar ka mbetur në shtupeq të madh të pejes pas zjarreve të ditëve të fundit. Për dallim nga dita e djeshme, sot në shtupeq të madh, zjarri është lokalizuar dhe është nën kontroll, mirë po nuk është shuar tërësisht. Zjarfiksit kanë arritur që zjarrin ta vënë nën kontroll pasi të enjtën situata ishte dukshëm më e rëndë për shkak të erërave të forta, të cilat edhe e pamundësonin intervenimin për shuarje të zjarrit. Siç po shihet sot, gjendja aktuale është meqet, duke ju falendruar të gjitha aktorëve të angazhuar, si zjarfikësat, policia e Kosovës, pjesëtarët e FSK-s, pylltaria dhe disa banorë. Situata është meqet, po shpesojmë që të mbajmë nën kontroll dhe të shuajmë zjarrin brenda mundësive. Zjarfikësve u ka dalë në ndihmë edhe të premten policia, FSK-ja dhe punëtorët e parkut kombëtar të Bjeshkëve të Nemuna dhe kolegët e tyre nga komunat e tjera të vendit. Sipas disa zjarfikësve, të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës, të enjtën ka qenë shumë rrezik që rreth 10 shtëpi të përfshihen nga zjarri, por fal intervenimit të të gjithëve kanë arritur që të lokalizojnë zjarrin edhe shtëpi të shpëtojnë. Ende nuk dihet se sa hektar pyje janë djegur në Bjeshkët e Nemuna, përkatësisht në shtupeq të madh, dhe nuk dihet as vlera e dëmeve që u është shkaktuar banorëve, por sipas autoriteteve komunale dyshohet se zjarri ka rënë si pasojë e faktorit njerëzor.